Me 1300 deri në 1500 çështje të gjykuar në vit dhe me rreth 63 raste të trajtimit të dhunës në familje, gjykata e Pogradecit është vlerësuar nga Këshilli i Lartë Gjyqësor si e panevojshme për 96.000 banorët e kësaj bashkie. Të çështje janë projektuar t'i dërgojnë gjykatës së Korçës. Por çfarë do të thotë shkrija e gjykatës së Pogradecit për fenomenin e dhunës në familje dhe personave që preken? Specialisti për ambashkisë së Pogradecit jep disa nga pasojat negative të këtij projekti gjyqësor. Jeta e viktimave të dhunës në familje po vështirësohet. Nga gjykata e Pogradecit duhet të shkojnë në gjykatën e Korçës për të marrë një vendim gjyqësor që është vërtetimi i urdhit të mbrojtjes, e cila kjo rrit koston, kohën e tyre, por sigurisht duke pasur parasysh edhe distancat e largëta që ndodhen, sepse viktimat e dhunës nuk ka vetëm në qytetin e Pogradecit, rrit vështirësinë dhe sigurisht rrit edhe riskun e sigurisë publike. Ndërsa mira qytetarë të tjerë të Pogradecit, që për një arsye apo një tjetër i drejtohen gjykatës, tani duhet të paguajnë më shumë për të patur një shërbim gjyqësor, si në shkallë të parë, ashtu edhe në apel. Normalisht për qytetarët të Pogradecit do të cilë një rritje të shumë fishuar të kostove, sepse një proces gjyqësor që ndiqe pranë gjykatës rrethit gjyqësor Pogradec për të ndjekur në gjykatën e shkallës parë Korçë dhe më pas apeli për të bërë në gjykatën e apelit Tiranë, do të shumë fishoj kostot dhe në ditën e kod do të cilë që të kemi një zjatje të afateve në të cilat do të vazhdoj procesi. Për këtë arsye dhoma e avokatisë së Pogradecit dhe më herët edhe ajo e Korçës janë drejtuar me nota proteste Këshillit Lartë Gjyqësor për të rishikuar hartën e re gjyqësore që parashikon mbylljen e disa gjykatave të shkallëve të para, si dhe të gjitha gjykatave të apelit në rrethe.